so eine Akademie vor allem direkt per Kochen. Bei diesem Interview meine ich Top Themen zu den Juni per Verschir, per Themen, nach den Mazeschmi, in der Liste der Veteranen, Mastruas, in den Kadolle der Amri Juai. Apo na tregoni fillimisht si një ndi kur e keni lexu emrin e juaj në këtë listë dhe kemi parë një reagim të juaj mirë, po si ka qenë tash në emrin e juaj në këtë listë? Vërtet, unë kur nuk kom dyshu në ato që unë e mëj me qenë në një listë të tilë, sepse vërtet është e pa drejtë, është dhe një gruse, sepse unë vërtet kom qenë, u që kë vërtet kom qenë prej ditëve të para, në vijat parët e frontit, dhe deri në përfundimin e luftës dhe unë mendoj që njëhet botnisht aktiviteti im në luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe isha në një konferencë në Tiranë dhe një miku im ma dërgoj atë linkun ku përfshiva, unë smujta me kuptu se çfarë është edhe pepys, thash, çka është kjo që ma kitë? Dhe po të kanë futa në listën e veteranëve mashtrues. Vërtet merret keq, po nuk është befasi ku pritet gjithë shka prokuroria e karshit në këtë proces, sepse në atë listë nuk jam veç unë, po ka dhe ushtarë, plët ushtarë tjere dhe ushtarë që vërtet kanë qenë pjesë aktive luftës ushtrisë lirimtare të Kosovës. Mos me mbetë, për shumë më ne kam një, ka qenë prej Kumanovës, është Luljeta Sulejmani, që është një grua sotë, që ka qenë luftën e Kosovës, ka arpe Kumanovës, edhe emri saj dje bashkë bisedova me të, edhe emri saj u gjenë kene në këtë listë, po edhe plët bashkë luftetarve që kanë qenë bashkë luftetarë të zotë, që kanë qenë elite u që kësë. Vërtit është shumë befasuse, unë po du me sharu, sepse po e shohë fort në disa komente, në intervistat e mija që i kam dhamë për këtë qështje, shumë po komentojnë se unë dhe me ka marë pagën e veteranit. Unë po du me njëftu opinionin e gjërë, unë asniherë nuk kom apliku për pagën e veteranit dhe nuk kom marë pagën e veteranit. Unë kom qenë hartu se ligjit për veteran, sepse ju e dini që është mandati i tre që jam deputit e Parlamentit Kosovës dhe kom qenë antare e Komisionit për punë dhe mirëqenje sociale. Ligji për vlerat e luftës është trajtu pikrish në këtë komision dhe unë e di mirë që nuk është e lejuar që një person me marë dy paga prej një shtetit, sepse është i njajti bugjet. Po të mos ishë nuk marë dhe një punë, do aplikonit? Po, kanë të drejt, ata që si janë marë dhe një punë, kanë të drejt sepse është që është i egzistence, dhe në fundit kjo është ndohet është si simbolike kontributit që e kanë dhënë gjatë periudhës së luftës. Veteranet kanë qenë kategoria ma nashkaluar që 20 vite pas lufte dhe qka është edhe ma e keqa, ne kemi dikomi 50-60 veteran që janë vetë vra për shkak të kushteve të rënda ekonomike dhe sociale. Gjë që asë njëherë dikosh që sot po folë për veteranet ose që po fymë veteranet nuk e ka ngritë këtë shqetsim. O shqetsu se një djallë apo një vajzë cilë ka dhonë maksimumën që ju ka bashkue ushtrisë lirimtare dhe sot ka mund me qenë dëshmor apo heroa apo ka mund me qenë edhe invalidi luftës të fyët në këtë formë dhe tash momentin kur qeveria u munue që kjo kategorit futet në sistemin e pagave në një vit të regullë bugjetore, jo të trajtohen si kurse mendima sociale, sepse është siguru një fond, o pagu dhej sa është penzuaj fond, dhe me pas me muaj të tërë, këto kategori nuk janë paguar. Po, a me ndoni që emri juaj se si që tatë dhe vetë, ju kini qenë një prej figurav që gjithë e kanë ditur se kini qenë pjesë e UQK-s dhe do dojtë ishte shumë naiv një prokuror që emri juaj të futëj atë. A me ndoni se është bërë qëllimisht, a ju ka bërë dikush qëllimisht këtë gjë, apo ka qenë mos kujdes? Nuk, s'po muaj me kuptu, po onë me sa dëgjova komandante i brigatës një tretit, Agim Ramadani, tash minister i Forcës e Sigurisë të Kosovës, pikrisht është marrë në pytje për 3 mjekë që kanë kontribu në vijat e parat frontit, që si ju kanë dalë luftës prej ditve të parat dherë në fond, që kanë qenë dhe kanë opru bashkë me mu, që janë prapë doktoresha, është Ileriana Hasaj, cëla sot është doktoresh në spitalin e pjesër gjinekologe, dhe është Rive Loshaj, që sot jeton në Kanada.
Po shtuani se Rustem Berisha është intervistuar nga prokurori Blakaj për këtë çështje. Dhe tash unë nuk po më me besu, prokurisi u ka besu një punë, për çka është dhoshme koreksime, kërë një punë, sepse është folë shumë një infirmistat, dhe ata është dhosh ta marrë me seriozitet punën e besuar nga qeveria për verifikim të veteranëve. Dhe unë jam që veteranët e rrejshëm, veteranët që nuk kanë qenë pjesë luftës, të largohen, po jo një kosisht të damtohen edhe veteranët e vërtit. Qofë me i marrë, mua po vjen befasi, shumë ka qenë befasi, që emri me qeni përfshirë në këto lista, kur një jetë se kisha mendu që në shtetin tem që atë shumë kam kontribu emrin me u gjendë në listat e mashtruesve. Unë e di që opinioni publik i shëndosh edhe në punën dhe vëpëmëtarin time, po nështë ka dikush që sështë shumë ngjarje të rrjedhave publike, rrjedhave luftarake dhe me automatizëm ti si figurë një deputete me u gjendë këtë listën e mashtruesve me automatizëm është një imazh i keq, ose edhe si që është folë se një deputete merë pagën e deputetes dhe një kosisht demek po e merë dhe pagën e veteranit, është denigruese se nështë gjithë popullësia nuk arrin me i lexu portalet edhe me i marrë ose deklaratat e mia apo qoftë me u verifiku se une asnjëherë në jetë nuk kam apliku për me marrë pension të veteranit. Dhe me automatizëm në një farë forme është denigrim i figurës time, po qka spritet kur shteti ligjor dhe prokuria që speciale që është organi maj lartë i drejtësis nuk ka punu si duhet, nuk i ka marrë me përgjësi detyren dhe obligimet që u kanë besu dhe është e pa drejt që ato lista, plët lista, ka ndalë edhe me emra, personal me emra, bi emra, nështë a dosh me një farë kodimi ose me numër të aplikimit ti që e kitë veteranit, sepse se cilë veteranit ka një kartele që është e veteranit, me i qitë mata, me ato kode, e jo publikohen me emra, me bi emra, me vendbanim, me vendlindje, sepse kjo është kundër ligjore. Po, a mendoni ju se kjo është bërë vetë prokurori i Blakaj ka dalë pas publikimit kësoj liste dhe ka thënë se lista është prekur nga një dorë tjetër dhe se në këtë list janë shtuar një numër i caktuar i veteranëve dhe se ai nuk e ka pasur këtë listë. A besoni se kjo është bërë nga prokuroria pasi është marrë në dorë nga një prokuror tjetër apo nga prokurori i Blakaj? Unë i besoj dhe prokuroria është një dhe e përgjithshme, dhe ta është një prokuror po thotë se s'jem prej këto lista dhe që këta prokuroria speciale nuk është ajo që i ka publiku këto lista. Prokurori tjetër që ka ikë po thotë që këto nuk jenë listat mijat, atër po mbetet, atër kush i ka bo publike këto lista? Atër kush kjo mbetet të verifikohet, të hullumtohet kush i ka bo publike sepse e ka damtu imazhin e shumë qytetarëve të Kosovës. Kjo duhet më hullumtu me u verifiku kush ka qenë aj që i ka publiku sepse nuk është drejt publiku në këtë formë. Unë bashkje, pa ato listat e rekrutimit për policitë Kosovës i kanë qitë me kode, jo me emra. I këshën qitë ata që kanë fitu, s'kanë fitu me kode, i kanë qitë edhe e dinë ata kush ka fitu, kush s'ka fitu, sepse në një fraforme dhe ata që s'kanë mujtë me kalutesin, nuk munde me unit fyrë, sepse s'kanë mujtë me i kanë lu ato teste, jënë publiku me kode dhe se cili kandidat që ka apliku, ka apliku me kode. Edhe veteranet e kanë se cilë e ka një kod, është një numër personal që e ka një kartilat e veteranet dhe nëse cila do që forma, është ma mirë me u raportu edhe me kod, ose të ishim publiku me kod, janë këtë formë, sepse vërtit është dhe një grupëse. A do të merëni ju personalisht në një veprim konkret të ime që të pa ditën ata personat që kanë publikuar edhe numërat e juaj personale dhe vendlinjen apo dojle në ndurën e organeve drejtësis? Po, me qenë se unë nuk jam e vetme, që jam luftetore e vërtet, po ka dhe shumë të tjerë, në shta ishtë dosht me umarë një njërë të përgjithshme, jo individualisht ashtë se cili me shku me ngrej pa di pse.
unë ata ish dosh me ngrej pa di pse unë gjimna një me pa di pse unë gjimna unë luftetore, veterane, vërtet gjimna në këto lista është një pa di dhe e dyta është për shkak se unë si figur publike më kanë fy dignitetin, më kanë fy integritetin tem personal me publikimin ato lista. Momentalisht nuk keni një plan të tillë, vetëm nëse bashkohet këtë gjë. Do të shohim në ditët e vendim si do të rrjedhin gjonat dhe do të bashkohen kërkesës së gjithë veteranëve vërtet që gjenden ato lista, sepse nuk janë të paket. Po i kthehemi punës së koalicionit qeverisës edhe punës në kuvend. Kuvendi është rikthyer seancave, është i rënë një seancë e ri. Mi po kemi parë, po e themi një blokad në ashta në seancat e fundit nga opozita. Si po e cëmë fakt koalicionu qeverisës e cili shpesh po përbalet me munges numrave në kuvend? Koalicionu qeverisës i ka numrat ju e dinë si janë, diko 63 deputet, po në shumicën e kohës ju e dinë për shkak të angazhimeve të deputetve dhe krimet të mardanjeve ndër institucionale, ndër parlamentare, deputet komisioneve të caktuar shpesh e gjindën jashtë Kosove me detyra zyrtare dhe që është shumë normale që me mungu disa deputet për shkak të angazhimeve tjera, sepse puna deputetit nuk është me marë pjesë veç në seanca plenore. Po është detyre se cilë deputet me u gjindë në seancën plenore, sepse për atët të janë votu dhe me kontribu në drejtim, me votu për ose kunder ose me absenu për projekt ligjët dhe për të gjitha ato temat të cilat trajtojnë në kuvendin e Kosovës. Ju e dini që seancën e fundit kanë kaluar shumë projekt ligje janë votuar. Disa janë votuar në lexim të parë, disa janë votuar në lexim të dytë, më thonë veç tash pas në shkrimit nga presidenti do të jenë ligje. Janë shkelluar dhe disa raporte, mirë po për disa ligje ndërkomtare, marveshje ndërkomtare, nevojitën 80 deputetë dhe ndër njëherë nuk jenë konë. Opozita tash do i kthehet, ka premtu se do të vjenë edhe e ka thirë këtë seancë të jarëzakonshme, plenarës është të jarëzakonshme, sepse ishtë do është një seancë të regullë ku kanë qenë të renditura këto pika, me qenë aty me votu edhe nëse s'podojmë mo me vazhdu ose me qëndru në parlament në seancët plenare me u largu, po me gjithat në esot në ora 2 do të shkojmë edhe në këtë seancë, do të votuon ato marveshën ndërkombëtare dhe me pas do të vazhdohet me agjendën e re të kuvendit të Kosovës. Por me gjithate kemi parë, të pak të mpoquar një tentim për blokim në kuvend, në disa seanca, para se kuvendit shkon të mpushim, kur opozita, po them, paka shumë e koordinuar LDK-ja vendosja, kam braktisur seancën. A i friksoni, po them, një bashkimi opozitar dhe një... Jo, se në një seancë ju e dini, kur kryeministri ka thirrë një seancë të jashtëzakonshme, kur kemi dashme e votu një ekip të unitetit, ekipin e unitetit, ku ato dashtë përfshihen edhe opozita, emat e opozitës, sepse ju e dini që kemi kërku të gjithë, pa dallim, pozitë dhe opozitë që në këtë përmbyllin e dialogut në Serbin me qenë me pasë rol kyqë dhe parlamenti i Kosovës, sepse në fundë, qdo marveshje që arrihet, do të vihet dhe të ratifikohet në kuvendin e Kosovës. Dhe pa 10 vota, ato marveshje nuk mune me u ratifiku, dhe me qenë se qeveria ka dashë që punën e vetë me bo ma transparente, i kaftu gjithë lideret ose gjitha partitë opozitore me qenë pjesë e këti ekipit të unitetit në mënyrë që bashkarisht me kontribu në përmbylljen e dialogut. Mirë po, ne kemi po që opozita nuk ju ka përgjigjë kësaj thire dhe me pas o dalë me një rezolut, ne gjithë jemi të deklaru, sepse po e shofim që ata po thirin ato se nuk dëshoj me undru kufite, po kjo është qëndrimi dhe qeverisë e Republikës e Kosovës, është qëndrimi dhe aliancës, është qëndrimi kryeministrit. Bili kryeministri ka shku pak me një ton pak ma tashpër se veç të ndimi i ndryshimit të kufive do të thot luft. Njëtë në qëndrimi kemi edhe nësi aliancë, andaj nësë kemi pse me u frigu, sepse nuk i përkrohemi din e ndryshimit të kufive. Kosova është njofë ndërkomtarisht prej
120 shteteve dhe ju e dini që gjykata ndërkombëtare e Hagës e ka pranuar pavarësinë e Kosovës, e ka legjitimuar me këtë kufi dhe ne me qenë se dhe duhet me dialogu në përmbyllën e këtij procesi, po dialogojmë që Serbia me njoftë pavarësinë e Kosovës dhe një herë mirë mund përmbyllë kjo çështje në mënyrë që gjithë agjenda e qeverisë dhe kuvendit të mos fokusohet veç në dialogun, po t'i kthehemi ti ma veçean një thike qoftë ekonomike, qoftë sociale, mënyrë që të bëjë më të mirën për popullin e Kosovës. Po, por me gjithat, presidenti Thaçi vazhdimisht për shtynë për para idim për një bisedim për teritorin e Kosovës edhe për ndryshimin e kufive. Kur do ndërhyj, po themo, a kë janë në këtë qështje, me qenë se deri tani jemi në nivelin e kundërshtime, po them, deklaratave mediatike. Unë kom dhe gjuhë dhe shumë deklaratat të oponentëve të PDK-s, edhe të kryetarit të kuvendit, edhe shefit të grupit parlamentar, edhe të deputeteve të PDK-s që janë shprej kundër idesë ndryshimit të kufive. Para dy dite ne kemi qenë në Komisionin për Stabilizim Asocim, që është një komision i Bashkimit Evropian edhe Kosovës, që jemi përfaqësues të gjitha partive politike, ku shtjellohen dy ditë në formë seancë plenare, ku shtjellohen shumë çështje, qoftë çështja e bisedimeve, luftimi krimit, korrupsionit, marrëdhëniet me Kosovën, angazhimi Kosovës për liberalizim të vizave dhe shumë çështje, dhe në fund hartohet një deklaratë për bashket. Deklarata është valide ose rekomandimet janë valide ku votohen për shumicës së dy komisioneve, komisionit të BE-së dhe komisionit të Kosovës, dhe ne tash në këtë deklaratë që u aprobu bashkarisht me eurodeputetet dhe me deputetet të Kosovës, e kemi fut në atë deklaratë që Kosova nuk lejon ndryshimin e kufive, në më thëmë veqë fut në një deklaratë që është një deklaratë në është ta ma e madhe mes të dy komisioneve dhe të besa të Kosovës. Kjo deklaratë është nënshkruar, dhe më thonë? Po, është nënshkruar, është votuar në faktor, është votuar dhe tash është deklaratë valide. Ju mundënin me kërku të stafi që është përgjegjës për Komisionin për Stabilizim Asocim, ku kryetari është vetë membri Krasniqi, dhe shifni që një deklaratë e tillë ekziston. Edhe që u votu për krejt deputetëve të pozitës dhe opozitës, ku të gjithë jemi shprej një zëri, se çështja kufive nuk lejohet të diskutohet. Por me gjithatë tash ka mbetur, s'po them se është anuluar, por ka mbetur peng ekipi negociator, nuk është folur më se do të vinë kuvend të votohet. Dhe pak të ekip të tillë, apo mbetini prapa thaqit për themën edhe i disë të tillë. Po ne kemi... Me qësi ju, po mënej, ju se qeveri e keni shfrydzuar këtë loj ekipi që do ta monitoroj dhe kontroloj dialogën. Tash pak të ekip, po, me gjithatë, me gjithatë unë po mendoj që opozita do të reflektoj dhe do të dërgoj personat e vetë që do t'i bashkojnë ti ekipi negociator. Ne me gjithatë kemi kërkuar që të votohet edhe ekipi negociator, po edhe rezoluta ku thuhet që nuk lejohet prekja e kufirit, që këto dy çështje më shku bashkarisht. Po me gjithatë, nështë opozita po shfrytëzon këto për opozitarizëm, sepse nuk ju ka mbet kauz me qka me umar, ne gjithdo ditë po prononcohemi, jemi kundër ndryshimit të kufive, thashe kemi fut në një deklaratë për bashket me Komisionin e BIS dhe me eurodeputetet dhe me deputet Kosovës që nuk lejohet negocimi kufirit të Kosovës që është dhe unë po mendoj që qeveria Haradinaj e ka pas një dinamizm të madhë të punës dhe ka sjellë shumë progres, për shembull, ligji pagave, ligji për Prishtinën, që prek direkt në qytetarët, për shembull, kthimin në punësi të hallës së sporteve Prishtinës, me pas çështja e Hadës edhe energjisë elektrike, tash ligji ushtrisë, ka bë punë të mëdha që ne as nuk e kemi ndru, dhe ndoshta me gjitha këto veprima dhe me gjithë këtë punë të madhe lanë energji, nuk po i mbetet opozitës për tema opozitore dhe ju ka ngel kjo të mirët
po mirë me një tim që ne në çdo rast, në çdo kohë, dhe kryeministri dhe alianca dhe gjithë oponentët opozitore në pozit, po deklaronë se çështja kufive është çështje tabu që nuk të lejohet as të biseduhet. Me gjithat, Lëvizja Vetëdijnosi ka thirrur një protest, si që shojnë ata masive me 29 shtator, kundër edhe faqet, kundër edhe qeverisë Haradinaj. Po e thash që ju të mire të bësh ka uzë një qështi që po djetë botë në shqemi kundër gjithë dhe me thirë njerëz me qitë në rrugë për një qështi që po djetë që nuk dhe të lejohet, vërtet nuk e ko asë një kuptim. Nuk e ko asë një kuptim, po me gjithatë është demokratikë, është drejtë tyre me kërku, me protestu, dhe le të vazhdojnë qeveria, le të punon në agendat, jemi thash se përmenda edhe një çështje tjetër, ne me ditë kemi prit çështjen e liberalizimit të vizave dhe tash ndodhi edhe ajo e morëm rekomandimin pozitiv, po njëkohësisht le pa që me shumicë absolute të votave u votua edhe në parlamentin evropian dhe tash ka ngelë që kjo çështje të votohet vetëm edhe në këshillin e ministrave të jashtëm, ku qeveria Haradinaj po lobon fuqishëm bashkë me ministrit përkohëse dhe mendoj që shumë shpejt qytetarët e Kosovës do të lëvizin lirshëm. Këto janë temat prekshme, temat që e kanë prit qytetarët dhe qeveria po vazhdon, është angazhuar maksimalisht në agjendën e reformave evropiane dhe opozita dhe ta bënë opozitarizmin është detyrë tyre. Por a mendoni që do të ndikoj, po them, në punën e qeverisë, me qenë se Vetëdijnosia ka parlamentuar këtë protest si hap të parë për një vazhd mandej të protestave dhe madje kanë thënë se nëse protestat nuk kanë efekt, do të shikojnë edhe mjetet brenda kuvendit, qoftë edhe mocioni për rrëzimin e qeverisë. Po, opozita me i pas numrat, moti e ke shpru mocionin, po e keqja aty është si ka numrat dhe këta tjetër është leti sigurojnë 61 vota dhe ta sjellin mocionin. Prej fillimit të mandatit të qeverisë Haradinaj, çdo ditë jemi përballë, sot do ta sjellim një mocion, nesër do ta sjellim një mocion tjetër, u bën një vit edhe s'ka mocion se si kanë votat, se me i pas votat nuk do ishin deklaruar fare për opinionin publik, po do e kishin thirrë një seancë, momentin që i sigurojnë 61 vota, e thirrën një seancë të jashtëzakonshme edhe mocioni është valid kur ti sigurojsh votat. Përderisa si kanë votat, ato këto janë veç fjalë. Faleminderit.